shikojmë këtu dhe një emër, edhe një emër të madh atë në këtë çadër Tirana, edhe kombëtare shqiptare Agustin Kola, edhe ai pra për të marrë pjesë në këtë kuvend, kuvend kombëtar. Agustin Kola ashtu me mua, ndoshta mund ta pyesim zoti Agustin, mbështetja juaj për Sali Berishën? Ja, aty po shkojmë. Jeni delegat? Po. Pse keni zgjedhur të mbështesni Sali Berishën në vend Luizit? Po çin mbështesim, ata komunista, çin. Faleminderit. Ka patur dhe sulme ndaj jush, keni patur të një reagim dje në rrjetet sociale? Jo, mësu gjithë jetës me sulme, që në të kotën vetë edhe sot. Ai që ka bëth ta thot mësy këtë punë. Klevin, mund ta pyesësh Agustinin, a e ka marr bexhin, a e ka marr bexhin për procedurën? Po, zoti Agustin është pajisur, është pajisur me bexh dhe po pret që të futet brenda. Ka ardhur që më herët në ambientet e jashtme stadiumit Erat Benia që prej orës 9 dhe